Në këtë periudhë të vitit, në tregun e fruta perimeve shënohet një rënje e ndjeshme e produkteve baze të domosdoshme që konsumojnë familjet shqiptare. Kjo rënje e çmimeve vërehet në tregun e Gjirokastrës, ku vendin e shumë prodhimeve të importit e kanë zënë ato të vendit. Janë të shumtë banorët e zonave përreth Gjirokastrës, të cilët thuajse çdo ditë tregtojnë prodhimet e tyre në treg. Pavarësisht kostos dhe fitimeve të pakta, sërish banorët e këtyre zonave përpiqen që t'i ofrojnë gjirokastritëve prodhime bio. Spinaqi, lakrat e ndryshme, sallata, qepa e njom dhe hudhra janë disa nga produktet të cilat për shkak të prodhimit të shumt kanë bërë që çmimi i tyre të jetë relativisht i ulët, krahasuar me disa muaj më parë. Fëmijët janë në një fshat jemi me këtë. Gjitoni. Të kostit i kam gjitoni. Ju koston që vini çdo ditë? E po tani. Me të keq. Kemi humje na një herë, na një herë kemi fitim. Tërhiqen me ditës kjo punë, po tërhiqen, në përgjithësi tërhiqen. Janë prodhime bio, vetëm e plo, asgjë tjetër. Faktikisht duhet i shesim shumë mështrin nga këta të tjerët, po nuk dihet ajo vlera e bios tek ne akoma shumë. Ndërko, lakra për shumë sa është, sa kushton? Kjo është 100 lekilja me tre. 100 lekilja. Po. Po spinaqi? Spinaqi është me doreza, 4 doreza 1000 lek. E kem shitur para 3, tani 4, mase do vete 5, si pas tani nëzjeni shumë. E lakrat e gre. Prit me kam në bacën time, kam 500 metra, kam dhe një vresht kam bjelde në përta aty, afër shpis këto gjira, jo në parcelë. Kësa e zavatet, kjo speca, partilxanje, barbunje. Po qepa, spinaqës janë të stinës? Jo. Janë shumë të bagushme. Po frutat i konsumojnë, i marin, i... Molla është që kështën të ashe jashme. 1100 mosh, por klientin kush punon? Pensionet janë vetëm. Suar barbunja, domatia, speca. Benulli, gradualisht benulli. Një sot përditshme janë, nuk janë, nuk janë një. Qytetarët pohojnë se të larta dhe të papërballueshme mbeten frutat, specat, barbunjat, domatet e patulxhanët, produktet të cilat vijnë nga importi. Unë të merë janë, vetëm lek nuk ka njerëzit. Në rrëta, janë të përballueshme? Qka? Qka si mesatare? Shumë të lira. Të përballueshme, jo, sidomos këto që janë prodhimi ri, është 1200 patatja. Të ndodhur përballë këtyre çmimeve, qytetarët përpiqen që me të ardhurat që kanë t'i blejnë t'i drejtojnë kryesisht prodhimeve të stinës. Muajt e ardhshëm tregjet e fruta perimeve të mbushen me prodhime vendi, por në Gjirokastër, çmimet e referuar viteve të kaluara nuk kanë pësuar ulje drastike si në qytetet e tjera të Shqipërisë.